Në lajme ndër të tjera do të ndiqë Shqipëria vion të shënoj shifra alarmante të rasteve të reja të prekura nga Covid-19 në 24 orët e fundit regjistruar të 82 raste të reja. Tirana është kthyer në vatër infektimi të Covid-19, çdo kush që vjen nga Tirana duhet të vetë karantinohet derisa të sigurohet se nuk është i prekur. Bizneset rrezikojnë të paguajnë rreth 2 milion euro gjova pasi nuk aplikuan për ndihmën e punojësve. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga epi Plodekor. Ju përshëndes të nderuar teleshikues televizionit Kanal 7, jemi në edicionin informativ. Shqipëria vijon të shënoj shifra alarmante të rasteve të prekurve nga Covid-19. Në 24 orët e fundit janë regjistruar 82 raste të reja. Ju informon për situatën e Covid-19 në vendin tonë. Rastet ditore të identifikuara pozitive po vijojnë të rriten, ndërsa vihet re se është ulur vigjilenca dhe moszbatimi i rregullave të përcaktuara. Ndërkohë, kanë vijuar testimet në laboratorin e virologjisë në ISHP. Gjatë 24 orëve të fundit, janë kryer 364 testime për të dyshuar të prekur me Covid-19, nga të cilat janë konfirmuar pozitiv 82 raste. Kryesisht, kontakte të rasteve të konfirmuara më herët pozitiv, por edhe raste të reja në proces hetimi në rrethet Tiranë, Shkodër, Fier, Vlorë, Korçë dhe Durrës. Shpërndarja gjeografike e të identifikuarve pozitiv është si vijon: 28 të prekur në Tiranë, 18 në Shkodër, 10 në Krujë, 8 në Durrës, 7 në Vlorë, 3 në Kamës, nga 2 raste në Kukës, Elbasan, Fier dhe nga një rast përkatësisht në Korçë dhe Puk. Gjatë 24 orëve të fundit, janë shëruar 9 qytetarë duke e quar numrin total të shëruarve që nga fillimi i epidemisë në 1064. Në 24 orët e fundit, ka ndëruar jetë një pacient 68 vjeç nga Puka, i cili vuante nga Spok dhe ishte në gjendje të rëndë, i intubuar prej disa ditësh. Pavarësisht përpjekjeve të stafit mjekësor, 68 vjeçari nuk ka mundur të mbijetojë. Aktualisht, në spitalin infektiv, po marrin shërbim 50 pacient, 8 prej tyre janë në terapi intensive, ndërsa 2 prej tyre janë të intubuar. Në vendin tonë, aktualisht janë 571 raste aktive me Covid-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër dhe Krujë. Të nderuar qytetarë, nisur nga fakti se ditët e fundit po vihet re shtimi i rasteve në aktivitete biznesi, institucione publike dhe private, ndërmarrje me shumë punëtor, i bëjmë apel të gjithëve. Ju lutem respektoni rregullat. E vetmja mënyrë për të ndaluar përhapjen e infeksionit është të ruajmë distancimin fizik, të ruajmë higjienën personale, bizneset dhe institucionet duke respektuar protokollet e përcaktuara. Në këto kushte është domosdoshmëri mbajtja e maskës në ambiente publike dhe ku nuk është e mundur të ruhet distanca fizike. Kujtojmë edhe një herë se çdo rast i identifikuar pozitiv duhet të vetë izolohet dhe se shkelja e rregullave nga kushdo do të konsiderohet rrezik për jetën dhe shëndetin e të tjerëve. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju rikujton se virusi është mes nesh dhe përsa kohë nuk ka një vaksinë, qytetarët duhet të përshtaten me normalitetin e ri dhe të përshtasin sjelljet e tyre duke u kujdesur për zbatimin strikt të çdo rregulli të vendosur.
Mos neglizhoni shenjat e sëmundjes. Kontaktoni me mjekun e familjes ose telefononi urgjencën kombëtare në numrin 127 nëse dyshoni nëse ju apo një i afërmi juaj është i prekur me COVID-19. Faleminderit. Tirana është kthyer në vatër infektimi të COVID-19. Çdo kush që vjen nga Tirana duhet të vetë karantinohet derisa të sigurohet se nuk është i prekur. Shqipëria çdo ditë po jep shifra alarmante në lidhje me rastet e reja të infektimit me COVID-19. Kryeinspektori i SHSH Gjirokastër Edi Sinojmeri tha se gjenden në terren për të monitoruar situatën, ndërkohë që shihet një neglizhim nga ana e qytetarëve. Sinojmeri tha gjithashtu se rasti pozitiv në Gjirokastër është në monitorim të vazhdueshëm. Atëherë, siç edhe jeni në dieni, Inspektorati Shtetëror Shëndetësor gjatë gjithë kohës së punës së tij ndodhet në terren. Ne kemi me orar të pakufizuar deri te në orët e vona të natës, ku monitorojmë kryesisht ato subjekte dhe ato biznese që kanë grumbullim njerëzish. Me këtë rast do doja t'ju bëja të ditur gjithë opinionit publik, qytetarëve, që të kenë një sensibilizim dhe ndërgjegjësim karshi vetes së tyre dhe familjarëve të tyre për të marrë masat mbrojtëse. Ju bëj me dije gjithashtu që në qarkun ton tashmë është bërë ditur që kemi vetëm një rast pozitiv. Ai rast pozitiv është karantinuar në banesën e vet, është asimptomatik në banesën e tij duke u karantinuar me gjithë familjarët e tij dhe monitorohet dhe kontaktohet pothuajse çdo një orë nga Inspektorati Shtetëror Shëndetësor në bashkëpunim të ngushtë me Policinë e Shtetit dhe me Njësinë Vendore të Kujdesit Shëndetësor. Çdo mëngjes ne kontaktojmë nëpërmjet inspektorëve tanë dhe Policisë së Shtetit dhe inspektorëve të Njësisë Vendore të Kujdesit Shëndetësor me personin pozitiv, ku ditë për ditë kërkohet nga ana tonë që ai dhe familjet e tij mos dalin nga banesa. Deri tani, në informacionin që ne disponojmë, rasti është asimptomatik, ku e shpreha dhe më lart, që do të thotë që nuk ka shenja, nuk ka as temperaturë, as gjëra të tilla, do të thotë që është mirë dhe është i karantinuar në banesën e vet. Duke patur parasysh se të dyja rastet e Gjirokastës janë infektuar në Tiranë, Sinojmeri tha se çdo person që vjen nga Tirana duhet të karantinohet disa ditë, derisa të konfirmohet se nuk janë të infektuar. Me këtë rast, do doja edhe nëpërmjet jush, duke u falenderuar gjithë mediave dhe gjithë portaleve, por edhe opinionin publik, të drejtojmë gjithë qytetarëve, të drejtojmë gjithë bizneseve, të drejtojmë personelit shëndetësor, të drejtojmë pacientëve, familjarëve tyre, të jenë të vëmendshëm karshi masave mbrojtëse. Është e detyruar në mënyrë taksative mbajtja e maskës. Të ruajmë veten, të ruajmë prindrit tanë, të ruajmë gjyqrit tanë dhe fëmijët, sepse Covidi akoma është midis nesh. Në qoftë se ne, si qark Gjirokastër, kemi patur një lloj suksesi, e kemi patur sepse kemi të gjithë bashkë patur sensibilizimin dhe ndërgjegjësimin. Ne jemi në bashkëpunim të fortë me gjithë strukturat shëndetësore, që do të thotë me drejtuesit e spitaleve, me drejtuesit e qendrave shëndetësore, edhe me drejtuesin e Njësisë Vendore të Kujdesit Shëndetësor në Gjirokastër Tepelen, ku jemi gjatë gjithë kohës në informacion të ndërsjellë me njëri tjetrin për të patur kujdesin tek ata pacientë që referohen në rrethet e tjera, qoftë në rrethin e Tiranës, në QSUT apo në Vlorë, ku ne kemi bashkëpunim me këto spitale. Kemi kontaktuar me gjithë pacientët që kur të kthehen në mënyrë kategorike të karantinohen në banesat e tyre. Me këtë rast do t'u bëja thirrje gjithë institucioneve, gjithë subjekteve dhe qytetarët edhe pacientëve që të jenë të kujdesshëm në momentin që ata kthehen nga këto rrethe për të u vetë karantinuar në banesat e tyre dhe në qoftë se do të kenë shenja të Covidit të lajmërojnë menjëherë numrin 127 urgjencë kombëtare dhe strukturat e Njësisë Vendore të Kujdesit Shëndetësor. Lufta vazhdon, luftëtarë janë ju të nderuar qytetarë së bashku me ne. Pa ju, kjo punë nuk ecet përpara. Ju lutem të jemi të kujdesshëm, të mbajmë maskën, të përdorim masat mbrojtëse dhe të zbatojmë për pikëmëri protokollet përkatëse. Në të kundërt, siç edhe kemi bërë të ditur, do të jemi të detyruar të marrim masa administrative, qoftë edhe me vendim mbylljeve të subjekteve tuaj. Më mirë kuptoni dhe bashkëpunoni me strukturat tona. Faleminderit. Sinojmeri kërkoi gjithashtu bashkëpunim me qytetarët, me bizneset, për të mos arritur në ndëshkim me masa administrative. Në fund të fundit, mbrojmë veten.
Bizneset rrezikojnë të paguajnë rreth 2 milion euro gjoba pasi nuk aplikuan për ndihmën e punonjësve. Janë rreth 5.000 punonjës të cilët do të marrin direkt ndihmën financiare për 40.000 lekësh nga paketa e dytë, pasi punëdhënësit nuk kishin aplikuar në sistem për ta. Lista publikuar nga Drejtoria e Hetimit, e cili njofton të procedurat që duhet të ndjekin këta individ për të marrë pagën. Në listë ka shumë punonjës të huaj, pjesa më e madhe të cilëve janë shtetas turq apo italian. Por bizneset që nuk kanë aplikuar për punonjësit e tyre rrezikojnë që të ngarkohen me gjoba. Vendimi i Këshillit të Ministrave përcakton se për punëdhënësit që nuk aplikojnë është parashikuar një masë administrative sipas së cilës mos kryer aplikimin nga ana e subjektit të punësorit apo ish të punësorit që plotëson kushtet për përfituar ndihmë financiare për gjatë periudhës së fatkeqësisë natyrore të shpallës si pasojë COVID-19, dënohet me gjobë në masën 50.000 lekë. Masa administrative vendos pasi konstatua se shumë punëdhënës nuk po aplikojnë për ndihmë financiare për punonjësit e tyre. Gjoba është 50.000 lekë për çdo punonjës. Si rrjedhoi bizneset rrezikojnë të ngarkohen me një total prej 5.000 aplikime gjoba rreth 250 milion lekë ose mbi 2 milion euro. Gjithsesi, drejtoresha e tatimeve Dalina Ibrahimi ka pohuar në intervistën e pashme se gjobat nuk do të jenë automatike, por do verifikohen rast pas rasti. Pas përfundim të afatit do të marrë në shqyrtim të gjithë listat e biznesit, do të vendosin penalitete aty ku gjykojmë se nuk ka pas aplikime pa një arsye të fortë. Megjithatë, edhe këto gjoba pas të gjitha procedurat legjislacione në fuqi, tati paguesit do të kenë të drejtë të ankohen për një fat editor. Në një mënyrë që të shpëtojë gjobët, bizneset duhet plotësojnë deri në 5 qershor formularen e paketës brenda datës 5 qershor 2020 dhe ta ngarkojnë atë me nun çështjet e mia në llogarinë Elfining, ndërsa të gjithë aty paguesit të cilët kanë trajtuar me pagë të plotë të punësuarit apo ish të punësuarit të tyre nuk do të jenë subjekti këtij penaliteti. Nga paketa e dytë që u dha për pjesën më të madhe të biznesit të vogël, nga paga 26.000 lekë për 3 muaj dhe rreth 8.000 profesione të lira që u përjashtuan, përfituan edhe punonjësit e biznesit të madh që janë paguar nga puna nga data 10 mars deri në 17 maj. Pas zgjerimit të datës së largimit, listës u shtuan dhe rreth 30.000 përfitues duke çuar numrin e pritshëm total në 210.000. Deri në 2 qershor të dhënat e fundit të përgjithësuar nga financat, këtë pagesë prej 40.000 lekësh e kanë përfituar rreth 130.000 individ për një fond të dispozuar prej 5.2 miliard lekësh, ndërsa nga paketa e parë që e morën bizneset e mbyllura me urdhër të Ministrisë së Shëndetësisë kanë përfituar gjithsej rreth 64.000 individ që kanë marrë këstin e parë dhe të dytë, ndërsa i treti është në proces. Përqendrohemi në këtë moment në zhvillimin më të fundit që vjen nga rajoni dhe bota. Udhëheqësi i Organizatës Botërore të Shëndetësisë Tedros Ghebreyesus ka thënë se shtetet duhet të jenë të përgatitura për mundësinë e rikthimit të koronavirusit të ri, teksa Europa vazhdon të rihapet dhe Kina përballet me shpërthim të ri, që ka nxitur mbylljen e disa pjesë të Pekinit, teksa numri i rasteve konfirmuar me koronavirus arrin në 8 milion dhe numri të vdekur në 436.000. Ghebreyesus ka theksuar se janë dashur 2 muaj për të regjistruar 100.000 raste të prekura me këtë virus, që tani përbën shifër ditore të infektimit dhe se virusi është duke përhapur me shpejtësi në Azi dhe territorin amerikan. Paralajmërimi për marrjen e masa me qëllim të luftimit të këtij virusi kanë ardhur pasi Kina ka arritur numrin e testimeve dhe ka izoluar disa pjesë të kryeqytetit të saj me qëllim kontrollin dhe shpërthimin e ri, pas shqetësimeve se kjo mund të jetë vala e dytë e sëmundjes COVID-19 që shkakton ky virus. Megjithë Pekinit, 29 ndërtesa janë vënë në menaxhim të mbyllur pas gjitha pikat e hyrjes janë duke kontrolluar dhe vendosur rregulla të arshpra në lëvizje. Prej 12 qershorit janë regjistruar 106 raste të reja të infektuar në Pekin, të cilat duket se kanë marrë virusin në një treg të ushqimit. Shifrat e reja në Kinë tregojnë se sa i vështirë është procesi i daljes së këtij virusi dhe për të cilin fillimisht është raportuar në Kinë në fund të vitit kaluar, mirë po që atje kishte ardhur kontrollohet pas zbatimit të masave për izolimin e ashpër. Numri i rasteve të reja me COVID-19 vazhdon të rritet, po me ritme më ngadalta. Sipas faqes Worldmeter, numri i rasteve në mbar botën ka shkuar në 8.118.671, ndërsa numri të vdekur ka shkuar në 439.198. Edhe numri i pacientëve të shëruar është rritur duke shënuar në 4.231.621 pacientë të shëruar. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë numër më të lartë të rasteve të vdekjeve. Në shërban total janë 2.182.950 infektuar dhe 118.283 të vdekur nga COVID-19. Brazili renditet i dytë dhe raporton 891.556 raste dhe 44.118 të vdekur. Rusia renditet e treta me 537.210 raste, po me një numër të ulë vdekjeve, Rusia raporton 7.091 të vdekur nga COVID-19. Me shtimin e rasteve, kohët e fundit India ka kaluar në vend e katë ku raporton 443.091 raste dhe 9.915 të vdekur. Në vend e pestë renditet Mbretëria e Bashkuar me 296.857 raste dhe 41.736 të vdekur. Mbretëria e Bashkuar vjen Spanja me 291.189 raste dhe 27.136 të vdekur. Fqinjëtania Italia renditet në vendin e 7 ku raporton 237.290 raste dhe 34.371 të vdekur nga COVID-19.
Pas Italisë renditet një vend i Amerikës Latine e cila para 2 javësh kaloi në një val të madh infektimi. Perua raporton 232.992 raste dhe 6.860 të vdekur. Shtimi i raste kohët e fundit ka bërë që Iran të renditet në vendin e 9 me 189.876 raste dhe 8.950 të vdekur. Dhjetën e parë mbyll Gjermania, e cila raporton 188.044 raste dhe 8.885 të vdekur. Ushtria koreane veriore dhe plotësisht gati për të reaguar kundër Koreas së Jugut, konfirmon sot mediat koreane veriore që prej fillimit të muajit Pyongyang ka shumëfishuar sulmet në virtualin kundër Shqinjit, veçanërisht kundër dezertorëve koreanë verior, të cilët që nga Jugu dëshirojnë në veri të palosje propagandën të gjithë zonën demetralizuar. Javën e kaluar regjimi korean verior njoftoi mbylljen e kanaleve të tip politike dhe ushtarake të komunikimit me Seulin. Broshurat të cilat shpesh janë të varura në balona që fluturojnë deri në territorin e Koreas së Veriut ose futen në shishe të lëshuar në një lum mes dy vendeve, përban zakonisht kritika ndaj regjimit të Kim Jong-ut për sa i përket të drejtës së njerëzit apo ambiceve bërthamore të vendit komunist. Goditja për vdekje një afroamerikane në forcat e policisë në Atlanta të Georgit ka ndezur dhe një tjetër trazire demonstruesit kundër racizmit dhe brutalitet të policisë. Siç raportoi korrespondenti i Zyrës Amerikës Ken Bauer, në mbar vendi po rritet thirrja për formimin e policisë përmes licitacionit dypartijak, ndërsa protestat në vend dhe në mbar botën vazhdojnë. Të premten në mbrëmje oficerët e policisë në Atlantës ju ofruan 27 vjeçarit Rashard Brooks, i cili duke se ishte duke fjetur pas timoni makinës së tij duke bllokuar korsin pranë restorantit fast food i shërben direkt nga makina. Kur forceru përpoqen të arrestonte, rezistoi duke çuar në kacafytje. Në momentin që plotësohen regjistrimin në një sër kamera shtrupore të policisë, kamerat vëzhguese të restorantit dhe video të telefonave celular në kalimtarve, Brooks duket se përdori një nga lekstrizuesit e oficerëve ndërsa largohej. Incidenti përfundoi ku një prej oficerëve hapi zjarr duke çuar në vdekjen e Brooks. Ndërsa mund të ketë debate nëse ky ishte një përdorim i duhur i forcës dekepruese, unë besoj fuqimisht se ekziston një dalim i qartë mes asaj që të bësh dhe asaj që duhet të bësh. Unë nuk besoj se ky ishte një përdorim i justifikuar forcëve dekepruese dhe ka kërkuar pezullimin e menjëhershëm të oficerit nga detyra, ta Qershor Zeboc, kryetari i bashkisë së Njorkut. Një ditë më vonë oficeri që ju qelloi u pushua nga puna, shefi i policisë së Atlantës dhe dorëqen dhe restoranti ku ndodhi incidenti u përfshi nga flakët pas zëmërimit për vdekjen e Brooks, çojnë trazira në rrugët e Atlantës, në një vend tashmë të tronditur nga protestat pas vdekjes së George Floyd. Duke në pas zhvillimet nga rajonet e bota, përqendrohemi sërish me informacion në vend dhe fokusohemi tek fusha e sportit. Ish mbrojtësi luftëtarit situatën dramatike të ekipit Gjirokastritja faturon mungesë së financave dhe merkatos së dështuar. Bashkim Shameti ish mbrojtësi luftëtarit zbritjen e skuadrës kategorinë e parë shikon të lidhur ngushtë me mungesën e financave, gabimet e arbitrave, merkaton e dështuar, si dhe në mungesë të eksperiencës. Shamet nuk dëshiron të ndalet e humbja 8-1 ndaj Partizanit, pasi ka të vështirë të analizojnë detaje lojën në përgjithësi. Luftëtari siç e nisi e bitisi, nga të gjitha pritjet rënja luftëtar në kategorinë e parë, nuk mund të luash futboll pa lek. 2 vitet e para, pas 2016 për luftëtarin ishte vite për të mbajtur mend. Skuadra pati mbështetje financiare, ofroi lojtarë si resorsi dhe për herë të marrë mori pjesë në Kupat e Europës. Mbaruan lekët, mbaroi luftëtari. Lojtarët cilësor larguan një nga një. Presidentët duhet të bënë më shumë të ishin më korrekt me pagesat e lojtarëve. Për mua, ka munguar Niko Qillëku, janë menaxhuar keq financa sezonin e fundit. Skuadra është si familja, të ardhurat e shëndoshta ndërtojnë skuadrë konkurruese. Populli thot, çdo mbjellësh do të korrësh. Nuk u mendua seriozisht për luftëtarin këtë vit, tha fillimi Shameti. Gjyqtarët pa nisur mirë nga Tirana për në Gjirokastë e din mirë se cila skuadër do të favorizojnë. Luan Tirana, Kuksi, Partizani apo ndonjë tjetër dhe luftëtari do të ndëshkohet. Luftari është ekip më i ndëshkuar në superiore vion ai. Nuk mund të formatosh skuadrën në sezonit pa ruajtur pjesën e grupit cilësor. Luftari këtë nuk e bërin 2 sezonit e fundit dhe akoma më keq verën në shkuar. Lojtarët që morën në verë ishin anonim. Lojtarë të dëmtuar mbi peshë dhe pas tërvitje fare. U larguan 4 trajnerë dhe ekipi, ndeshje pas ndeshje u lëshua. Unë jam për ruajtjen e grupit që është aktualisht, do të ketë largime lojtarësh, pas jetojnë ekonomi tregu, por pa afrime me peshë vështirë se rikthesh me një në superiore vion ish mbrojtësi. E armja afër për luftëtarin në shtull janë tryezë dhe drejtuesve të klubit dhe bashkisë për vendosur pikat mbi i. Gjirokastra nuk është si Vlora, qytet i madh me shumë ekonomi. Të rikthesh superiori është e vështirë. Skuadrat që luajnë kategorinë e parë kanë fituar përvojë dhe dinë se çfarë futbolli luhet. Më e keq është se luftari rrezikon të humbë vendin e parafundit pasi luan pas 2 javësh në Vlorë. Nëse luftari luan si me ne, Tirana dhe Partizani pa busull, atëherë rrezikon ato ta mbylli fundit. Humbja 8-1 me Partizanin është e rëndë. Lojtarët vërtet nuk kanë motiv për të luajtur për veten e tyre, për fanën e luftarit, për tifozët e Gjirokastrën, përfundon Shameti. Përqendrohemi në këto momente tek parashikimi i motit ku grafika na njeh me motin për ditët në vijim.
me parashikimin e motit e kemi mbyllur dhe këtë edicion informativ në shoqërinë e programit Vim bashkë. Mirupafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.